Tava një pyetësor, unë kam titulluar emeriton, semeriton, ti je shumë i kontrolluar, ti je profesionist, po aq sa unë në këtë fushë të pjesa e moderimit, kështu që kam shumë dyshime nëse do të më japësh përgjigje të drejtë për drejta, por unë do ta bëj pyetësorin ashtu siç e kam përgatitur. Okej, do të falenderoja shumë. A i meriton Ledri Vula? Hitet që mbajnë emrin e tij apo nuk i meriton? Pa diskutim që i meriton, edhe meriton hala më shumë. A meriton Dafina Zeqiri të quhet personazhi më me stil i showbizit apo nuk e meriton? Unë nuk mund të më dhon një si pas mendim, teje. Si pas meje, po e meriton me u quajt njana prej më me stil. Jo, po themi... Më me stil tash, më me stil aty së kërkush nuk e konkretizojmë që këko ka më me stil, sepse dhe Tajna ka stil, dhe Melinda ka stil, dhe shumë a me jemi të Tajna, e meriton Tajna gjithë këtë sukses që e ka marrë në vetëm pa ko, apo nuk e meriton? Në emision është njana prej repereve dhe reperave, qa do që e përfshina që është në gjendje me hi me të parën edhe me dalë me të parën, e meriton, normal që e meriton edhe bashkëpunimet e menaxhimin e ka shumë të mirë që falenderoj Rinorin, e meriton pa diskutim. A e meriton MC Kresha të jetë on top për disa vite të tjera apo nuk e meriton? Urojna që mos më nalon pa hip hop MC Kresha, e meriton me shumë bindje medaljen. Mi a dhon na. Dakor me ty. Me medalje. A e meriton Noizi të quhet King of Rap apo nuk e meriton? Kishëm ndru pyetje, sepse është gjitha përgjigje ime ndaj emrit që mund drejtove, mundet me u bastardu edhe me thonë po flet diçka, kom vendos. Jeni në konflikt? Kom vendos. Të bësh paqe? Ekskluzive, jo bre për paqe, sepse s'kem të bëj kur gjo me të që me pas paqe punë, se po mirë, se cilë e ka punën e vetë. E qartë. Por kom vendos që nga ky moment me lu gjdo gazetarë dhe gjdo media mos përfshihet emri im dhe i ti. Po mirë, çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi me jush? Se unë nuk është se i kam kuptuar mirë gjërat apo si krijojnë këto situata. Koha televizive është shumë e rëndësishme për me bën audiencë, vazhdojmë për mua. A e meriton Capital T quhet Kapo? Capital T meriton gjithmonë vendin ku e ka, sepse është djali i edukun, i arsimum, i familjes shkollum, djalë shumë punëtor. Dhe artist shumë i mirë. Është shumë artist i mirë. E meriton plotësisht. A e meriton Don Johnny për krajen tënde gjithë jetën apo deri një far pika? Po more, meriton si çdo artist tjetër në masat që secili që ja dhon, po e meriton pa merak. A e meriton Rina të quhet mami i rapit apo nuk e meriton? Edhe sikur është larguar kohët e fundit. Që Rina është marr tashmë shumë me muzikën e mami i rapit është diçka që cilën asaj o vetë tash nuk e pretendon. Nuk e fat asë diçka, bedin, së është diçka asë linin që e përshëndes. Po Ferro, a e meriton të jetë, po themi baba në industrinë e rapit, si janë këto termat që përdoni ju? A Ferro në kom mikë shumë të mirë, ka ardhë dhe ka qenë me emision timin qysh në fillime, bile hapjën e pare, pa ta hapë me Ferro. Unë nuk jo maj që vlerësoj, po baba se është term shumë i rëndë, me thonë baba, sepse ka të bëj me gjenerata dhe Ferro e respektojmë për shembull artistin që është baba sot. Po për shembull në hierarki, që duhet të avon një mendim shumë profesional, edhe Ferro, edhe meritoni, unë si meriton, për shembull nuk muj me thonë unë e jom baba, sepse unë e dho respekt ndaj një moderatori që është maj vjetër në moshë. Muj me konë shumë maj mirë në punën që e bëj tash për tash, por së mëjme thonë një në baba i kërë moderatorëve një histori, sepse ku më ndryshu diçka, sepse kemi njerëz që kanë kontribua, po këptan. A e meriton mjeki që gjysmën e suksesit dhe të famës dërkomtare që Don Johnny ka me Make a Pause? Meriton shumë a shumë se kaqë. Shumë më shumë se kaqë. Me ndojon. Edhe unë ashtu. Sepse punoj fort edhe... Edhe unë ashtu me ndoj. Unë e kum pas shumë vështërsi për me orën këtë pikë, ndërsa të tjetë e kam pasë shumë të letë me forcat e mije me ardhë në këtë pikë. Si janë mardhënjet me djalin? Është një pikë cilën mundohna me ikë, mardhënjet me djalit të më rëndësishme është që rritë të shëndeshëm, dhe mardhënjet e mija gjithmonë janë të hapura e të mira, por është një pikë që mundohna me ikë. Shpesherë ku më dhonë përgjigje... Në mënyrë sinqertë, naive ndo njërë. Po, shumë e vërtet, por nuk është vlerësu sa duhet, apo kupton. Edhe ajo
zemërqëllësia ime dhe i hapër dhe të e kuptu të qenë orit në media, ka bo shpesh herë me bo gabime, sepse është keq interpretu edhe i kam përdor të tjera që është dosh, të tjerë që është dosh me mojtë privat, po. Ashtë për te për kur ke komunikim në distancë dhe jo të drejtë për drejtë, çdo gjë që thuhet në distancë dhe ashtë më te për në media, kush do të ishte në pozicionin tjetër do të kesh kuptonte. Dume gjithë rastin, gazetav, portaleve, portale se tash ka kalu kohë gazetav, portaleve, media dhe shkime vëroz, mi o thonë që njëherë njetë nuk e një shkrujt për sukseset e mija, sa talentat i kum zbulu, sa artistin i kum dihmu në atë aspektin profesional, sa sakrificin e kum bo për në arë këtu që jam, sa vështërsit i kum pas prej kalimit një vend në vendin tjetër, por një gabim i vogël me u bo për meriton, nëse një problemi i vogël me u bo në jetë, ose në punë ose diçka profesionale, direkt shkojnë e shkrujnë diçka. Këtu e gjeta rase, mi o thonë, shkruni edhe për suksese, shkruni edhe për të mira. Edhe për shemb, më e bukura, janë pjesë. Për shembull, një detaj që janë pjesë e kolegëve tanë. Po, një detaj që du me dhonë për në tardhmen, unë jam të e kriju për herë të parë, një album, një playlist të timen, si meriton. Kur shtrohet, si mund të jetë një album e jotja? Meritoni njihet për introt e fuqishme. Introt e fuqishme është pa pa pa, intro e fuqishme është për shembull zonja e zotrinë me ne që i kum thonë ato cilat e kanë bo hajpin me rritë në një performancë. Dhe kështu ka me qenë është playlist a ime si meriton një këshe. Ti bën intron dhe pastaj janë tëftuar personazhe dhe këngëtarë të rëndësishëm. Dhe këto është ata cilë unë jam të iftu për me qenë pjesë e playlistës tem, albumit tem, që disa ju kom të regu, disa ve jo, për jo bëj ftesë publike dhe kom qef me i pas pjesë e albumit. Shumë projekte nga Meritoni, kjo djalë është me të vërtet shumë punëtor,